marr aty. Kisha më dash me ju dëgju për pjesën e Drenicës, cili është rezultatet, dhe pastaj po doim me dalë edhe te pjesë personazhet historike. Kupen. Që mund ti ato çfarë kemi arrit me kuptu, çfarë linja janë. Po Drenica ka shumë Evo 13, që është linjë Dardane. Linjë Dardane, dhe është specifikisht kjo linja, sidomos nga Berisha e Kuqe. Po për shkak se jo shumë veta kanë bërë teste të thella, se sa më cilësor të testi, testi thelli, thelluarit, plot, aq më kollaj është bësh interpretime. Nuk të them dot nëse kjo linja që është sot e madhe në Drenicë ka qenë aty dhe nuk ka lëvizur ndër nga Kosova, apo ka qenë nga këto që kanë shkuar në Malsi dhe pastaj janë rikthyer. Kjo kërkon një lloj kampioni më të madh dhe teste më të thelluara që të dalin më e qartë. Jo vetëm në Drenicë, po që duke testuar në Drenicë dhe në zona tjera të Kosovës, qartësohet situash. Por Drenica, pjesa dërmuese janë Evo 13, ka edhe nga ky haplogrupi J2, B2, L2T3, që është prap deg edhe Dardanis dhe Ilirëve të poshtëm, po që është deg Dardane. Në Drenicë kemi vënë që ka ca identitete, sikur janë Fishal apo Fishot, nuk janë linja. Ka edhe Kuq, se Kuqin se përmendëm te fiset specifike. Po Kuqi është më shumë fis shqiptar i Malit Zi, nuk na kanë dalë Kuq tamam. Kuq tamam, nuk na kanë dalë, po edhe mund të ketë, edhe mund të ketë. Domethënë thjesht ka nevojë për sa më shumë konkret dhe detajuar e dum përgjigjet, aq më shumë ka nevojë më ushtu kampionin, më shumë njerëz me u testuar dhe meqë jemi akoma te diskutimi fiseve. Është shumë e rëndësishme dhe unë uroj që dëgjuesit e këtij emisioni sa më shumë shqiptarë, kudo që janë, të testohen, aq më mirë është, sepse edhe ata do mësojnë diçka për veten e tyre, por do kontribuojnë te kuptimi i bashkësisë tonë. Keni informacion më të plotë? Çdo familje shqiptare, çdo vllazëri ka shumë njerëz që jetojnë jashtë. Tek faqja jonë mund të marrni informacion kush janë kompanitë jashtë që bëjnë teste cilësore. Dhe mjafton një mashku nga vllazëria ta bëj testin dhe del rezultatet edhe për ta, po plotësohet më mirë databaza për popullatën shqiptare. Ta zgjedhin mashkullin më të mirë ku ka. Nuk ka nevojë si të zgjedhin gjyshin, si të zgjedhin stërnipin, ypsiloni një lloj është, nuk ndryshon, nuk ka si problem. Kështu që le të shkojnë tek projekti Rrënjët në Facebook ose tek rrënjët.com në internet web, edhe aty mund të gjeni informacion, mund të na pyesin nëse kanë pyetje, edhe i tregojmë ne si çështë tek bëhen. Ne nuk jemi të lidhur me këto kompani, se cila kompani mund e bën vetë testin, dhe ato mund të marrë një opinion nga ne dhe të zgjidhë një kompani tjetër, nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që të testohen dhe të kenë rezultat. Sepse vetëm duke pasur rezultat, ne mund të flasim konkretisht për historinë tonë. Pa dyshim edhe mitet janë të bukura, edhe mitet kanë vlerën e tyre se janë frymëzues, por jetojmë në një kohë moderne ku duhet me ndërtu histori në bazë shkence dhe gjenetika është shkencë matematikore, domethënë. Absolutisht, shkencë eksakte. Rikthem te Drenica, pra çu kanë dalë, pra shumica absolute ju thoni që janë linja Dardane. Edhe haplogrupi Evo 13 dominon aty, edhe do shtoj edhe diçka tjetër lidhës edhe për Drenicën. Mbas pushtimit që i kanë bërë serbët Kosovës në luftën ballkanike, ka shumë autorë serb që kanë shkuar nëpër fshatra shqiptar, kanë mbledhur çu gojëdhëna tradita etj, kanë shkruajtur libra. Dhe shpeshherë për shembull thonë që për shembull kjo familje është slave, po është shqiptarizuar. Apo ka qenë ortodokse dhe kanë qenë slavë dhe janë shqiptarizuar. Ne kemi testuar goxha familje tilla kudo në Kosovë dhe në asnjë rast nuk dalin të sakta gojëdhënat që kanë autorët serb për ajo që u bë si propagandë serbisë. Po, që për shembull që kjo familje ka qenë slave dhe thjesht janë myslimanizuar dhe janë bërë shqiptar, nuk është e vërtetë. Ato mund të jenë thjesht një linjë e vjetër në atë fshat që ka qenë aty përpara se të vinë në zëm fisi Gashi, po e them akot si shembull, s'ka kështu. Dhe me që ka qenë një familje e vjetër në fshat para se të vinte një grup i madh nga fisi Gashi, autorët serb kanë interpretuar sikur gjasme kjo ka qenë familje slave, dhe kur kanë ardhur fisi Gashi, pastaj ata janë detyruar të shqiptarizojnë. Nuk dalin të vërteta këto gojëdhëna, të paktën nga gjithë ato kampione që kemi ne deri tani. Sa pashun i keni marrë mosra edhe në prekat, pra në vendlindjen e komandantit legjendar të Mjashari, edhe në mbroj, edhe në disa pjesë pra specifike të Drenicës. Po. Do më pyet konkretisht për familjen Jashari, pra. Çfarë është linjë tipike autoktone e Dardanis, haplogrup Evo 13, dega PH2180. Është nga këto degët që për shkak se nuk është bërë një kampion më i madh, nuk themi dot nëse ka qenë në mënyrë të vazhdueshme në Kosovë edhe gjatë pushtimit feudal serb,
apo është postun malësi dhe pastaj janë rikthy prap. Domthonë këtë lloj detaj nuk ta them dot, por që është linjë Dardan është e sigurt, që është tek EV13 është e sigurt, që është Dega PH2180 është e sigurt. Kjo është një linjë tipike e gegrisë sipërme. Domthonë është një linjë maskullore e Dardanis që është përhap deri në zonën e Dibrës e kemi gjetë. Domthonë që të ketë një lloj zgjerimi dhe më kështu me fise. Por gjen kryesisht nga puka e lartë. A mund të themi çfarë fisi kanë qenë? Apo... kur janë shpërnda këto linje, nuk ka pas fise. Gjithmonë duhet të kshen fiset. Pra, na po flasim për bazën, jo për organizim. Fiset janë kryu 600 vitet e fundit maksimumi. Ja, 700 në i fisë shumë më i hershëm. Dhe ju pëthoni, familia Bjashari, nga prekazi është linë tipike Dardane. Dardane dhe linë tipike dhe ka si kjo linë ka shumë të tjerë dhe ndrenicë. Domthon ka shumë familje ndrenicë që janë në të njëjtën trung me ta. Mund të janë 300 vjet larg, 400 vjet larg, 500 vjet larg. Por domthon është linë goxha e përhapur në zonën Drenicës. Thjesht kjo është një degëzim specifik në këtë fshat që ka krijuar atë kulturë, atë lloj patriotizmi dhe ka krijuar atë hero që ne kemi sot gjithë shqiptarët. Unë kam dëgjuar që në prekaz më shumë ka kuq. Po sepse kjo linjë është pjesë e Berishës Kuqe. Okay. Dhe Berisha Kuqe dhe Kuqi janë nga njëta zonë shqiptare, kufiri Shqipëri Malizi. Pra këta janë Berish e Kuqe, jo Kuq. Berish e Kuqe, nuk janë Kuq. Kuqi është tjetër, është fis tjetër. Kuqi në shqiptar që janë... është Berish e Kuqe. Është Berish e Kuqe. Kuqi që janë fisë shqiptar sot në jug të Malizi. Një pjesë e fisit vazhdojnë të jenë akoma shqiptar dhe janë katolik. Një pjesë janë slavizu dhe mbajnë vetëm ortodoks dhe mbajnë vetëm për slav. Por Kuqi është nga këto fise që është slavizuar shumë vonë dhe ka dokumenta historik që Kuqi, i gjithë Kuqi është fis shqiptar. Po këta që janë në Prekaz janë Berishe Kuqe ose këta që janë në Drenicë. Dhe ngatrohet nga herë Berishe Kuqe me Kuqin. Kisha më dosh, thoshta ju më ndihmoni për personalitete që mund të flasim për prej po për mund të përmendim Idris Seferin për shembull. Idris Seferi. Është linjë Berish, i të domethënë është gjetur ajo linjë, është janë testuar nga trashëgimtarë okay. Nga linja e vllazërit. Dhe ka dhe figura tjera, po t'i lëm për një mision tjetër, mos i përmend. Mund të flasim edhe për dikën në Shqipëri, pra s'ka lidhje vetëm me Kosovën. Në Shqipëri, Bushat Lind janë linje V13, janë këto linjet e Dardanisë dhe Biles Bushat Lind janë 1300 vjet larg me Thaçin, me Gashën e Bardh apo me Bushat Lind të Shkodrës. Bushat Lind të Shkodrës janë 1300 vjet larg, janë linjë Dardane, e zbritur në veri perëndim, e lëvizur. Domthonë disa linja nga mas dy nive slave, disa shkuan në Malsi, disa shkuan për te Malsis, në zonën ulcirën perëndimore të Shkodrës. Okej. Okay. Bushat linja 1300 vjet larg me Thaçin e Pukës, me Gash Bardhaj të Tropojës apo Gash Shqipshan, me Adem Jasharin, me Berishën e Kuqe, sepse janë një linjë maskullore 1300 vjeçare, 1400 vjeçare që ka pas shpërthim demografik në gegrinë e sipërme dhe pastaj ka kriju fise të ndryshme apo figura historike. Me shku të personalitetet tjera, për shamu, Enver Hoxha, po sa mune me më rikëthy... Por Ramiz Ali në thash. Ramiz Ali në origin të largët nga Dardanët. Po, nuk thash është bytyç, thash një lojë si një bytyç. Pra te ai grupi i gjakut. Linja Enver Hoxhës është testuar, është një linjë shumë e rrallë në popullatën shqiptare, është linjë vjetër, nga periudha ilire, nuk është linjë e pushtimit romak apo dynjeve slave. Po është një linjë me një shpërthim demografik shumë shumë të vogël në popullatën shqiptare, mund të jetë në origjinë nga Veriu, por kur janë grupe shumë të vogla dhe me pak të testuar është vështirë të bësh ta kuptosh rrjedhën. Okej. Okay. Por është linjë e popullatës shqiptare. Këto gojë dhëna që ngajherë nxirën për Enver Hoxhën që jo Bylyk Bashi nga Bosnja, se duam ti qëllimisht ju pyeta pavarësisht se mua nuk pëlqen komunizmi dhe jam kundër çka ka bërë komunizmi, kjo s'do të thotë që ne duhet ta bëjmë bajate. Absolutisht. Ai person mua nuk na pëlqen, por kjo s'do të thotë që nuk duhet përdoret rezultati për thonë diçka tjetër. Jo, se duhet përballë trukot. Do të thotë le ta kritikojmë për ato gjëra që ka bërë gabime drastike në lidhje me kombin shqiptar, po mos e shajmë për gjëra kot banale që s'ka